700 zënës të regjistruar në shkollën e rejtë të vjeqare, pa një emër, por e ndodhur në rrugën Don Bosco, nuk kanë shijuar ende fillimin e vitit të ri shkollor, pa ashtu dhe e hapjen i librave për këtë vit. Ka mëse dy javë që mësimi në të tjera shkolla ka filluar, këtu ende jo. Shka kërsh tylla e tensionit të lartë, e ndodhur pas oborit të shkollus, por që telat e saj gjusëmetrin bitë të, para qesin rezik shmëri. Shirat, lagështira, ndonjë teli shveshur dhe rrëma e tensionit, rizikon jetën e fëmive dhe të personelit. Për ndërtim në kësaj shkollet të re, soro si financues kanë shpenzuar 1.5 milion dolar, një shkollë me përmasa bashkohore me 30 nëzënës në një klasë. Por që nga dita e parë për rruese, nëzënësit nuk kanë shkelur më në këtë shkollë, pasi u dozimi në zirë nga Ministria Arsimit është mos zhvillimi mësimit, deri në zhvendosi e shtyllës. Ende kjo shkollë nuk është marë në dorëzim. Por mbetet shumë e vështirë pranimin një minë të shkëputur nga shkollat e tyre për në shkollën e rejë një kosisht dhe problematike. Një vëndzënës kanë betur në përshëtëpi, por edhe petagogët e tyre, tash më papun, përveç kësaj, shqetësohen edhe për pagën. Ande jemi shkëputur, këtej s'kemi filluar pun dhe jemi plus presjoni për indërvec që edhe ata kërkojnë që të emërojnë fëmijët e tyre. në shkollë. Tu janë registruar gati 800 nëzënës dhe 800 nëzënës nuk pranojnë në asë një shkollë tjetër, pa në shkollat e existuse. Plus që edhe ne dhe porim këtu kaftë. Këtë në konkretisht rogë nuk e me por më të shkynjërit janë 100 zënsit e klasës e parë që duket se nuk e kanë filluar më barë këtë vitë.